e mira euro mujë mujë. Dhe çka ka bon zoti kryeministër, këshillin ndër ministrori yti? Jënë qua dhe ka ndosht mja vazhdu mandatin ati kriminelli, ati njeriu, që ka vjedh miliona në val edhe në post telekomin Kosovës. Tani, ju si kryetari qeveris, në që se dëgjoni punën tonë, fjallën tonë, argumentet tona si deputet, atërë duhet mi thirë ministrat të cilët kanë votu për vazhdimin e mandatit të këti njeriu. Tani kam një pytje të Keku. Si ka mundësi që Keku ka bon kaq shkelje, kaq krime, prej mbas luftës e kënej, dhe të mos shkarkohet drejtori general i Kekut. Pa i me ka 7 herë pejgamberë, 20 herë Jezu Krisht, unë si kryeminister e kisha shkarku. Nuk ki drejtor prej luftës e deri sot në këto momente që po flasë unë në këtë foltore, të asë një ndërmarje publike që s'munësh me qu në burg ka 20 vjetë me sy mshel pa prokuror heqë. Sepse vetëm merrni dokumentat dhe raportet e auditorëve të përgjithshëm. Vetëm auditorët merrni, studioni, këta njerëz që janë në burg pa prokuror. Por kush ka vjedhë theson shumë mirë.